Në portin e Tursit janë kapur 4 klandestinë afrikanë verior. Ata janë gjetur brenda basenit ujor në tentativë për të hypur në tragjetin e linjës Durrës-Bari. Burime nga ky port bëjnë me dije se bëhet fjalë për 4 persona që janë kapur nga policia duke tentuar të kalojnë kufirin shtetëror të Republikës së Shqipërisë. Tentativa të tilla janë të shpeshta në këtë port, pasi këto grupe janë kapur her pas here duke tentuar të shkojnë drejt shtetit fqinj për te Adriatikut, Italisë.